Njihuni me 21 vjeçarin shqiptar që po çmend femrat në Zvicër. Një djalë simpatik me origjinë shqiptare do të jetë protagonisti i një misioni që starton së shpejti në Zvicër. Bëhet fjala për Patrik Kaziri, 21 vjeç, i cili është me origjinë nga Bujanoci, Kosovë. Bëhet me dije se Neziri vjen nga një familje pasur me origjinë shqiptare që ka një numër të madh biznesesh në Zyri, Zvicër. Patrik Kaziri pritet të përjetojë eksperjenca të ndryshme romantike me 21 vajza simpatike. Mirpo, vetëm njëra prej tyre do t'i rëmbejë në fund zemrën. Emisioni i cili do të transmetohet në televizionin zviceran pritet të fillojë në mes të muajit tetor.